Bashkimi demokratik për integrim është faktori kysh për ridefinimin e njësive zjedore gjithësish me kalimin e votuezve nga një njësi zjedore në tjetër. Këtë e thekson analisti Gjelan Neziri, si pas të cilit Bashkimi demokratik për integrim, duhet që të pranojë ridefinimin e numrit të votuezve, sepse si pas ti Bashkimi demokratik për integrim nuk ka qenë interesuar për këtë qështje. Unë mendoj se është kuaj fundi që BDI-a pra të pranoj ridefinimin e këtyre zonave, pasi mendoj se ajo është, BDI-a është faktori kyç, i cili nuk ka qeni interesuar që të ndodhë kyr ridefinim për shkak të intereseve të ngushta partijake, dhe mendoj se është kuaj fundi që të lijen anës intereset të ngushta partijake, të lijen anës kapricjot të etnike se kush a, a, cila vot pëshon më shumë, por duhet të respektohet në këtë ras ligji, jo, që ajo që a, është e nevojshme, pra respektimi i ligjit, a, respektimi i kodit zjedhor, me atë që a, do të sigurohet që gjdo vot e qyjetarit maqionistë të pëshoj njëtë, e jo vota e qyjetarve që janë, që grevitojnë në njësin zjedhor nëmër 6-të, të jetë e degraduar, ndërkohë që uh, imponon që uh, vota në njësi të zjedhore të azonë 2, 3, 4, uh, të ketë peshë më të madhe në krasimet të, të njësis 6. Uh, Ndryshe si pas deklaratave të zyrtarve të lartë të bashkimit demokratik për integrim, ajo nuk është kundër nivelizimit të numri të votuesve, ndërsa partia demokratike shqiptare. Dishon se do të ketë ndryshime kualitative pasi që si pas partisë opozitare shqiptare, që nga viti 2011 të këndej kjo qështje nuk është reguluar dhe nuk ka abunet nga tre parti tjera më të mdha.